إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، falendërimi të konë Allahut Azza wa Jall, atë e falenderojmë, pejt i ndihme dhe falje kërkojmë. Salavatet ja qojnë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti, shukve të ti, dhe krejtë muslimanve që e kanë pasuar e pasojnë dhe do të ndjekin rrugën e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Vëllezër të dashur musliman, xhamatin të ndërum, kësaj radhe do të flasmi për hidhërimin atu ku e kemi lanë, dhe kjo është hutbeja e teta që flasmi për hidhërimin. Dhe kemi të reguar se hidhërimi, të i kalimin në hidhërim, kur personi, njeriu, hidhëruhet ka mundësi me i të i kalu kufit dhe me bodo më të mëdhaja. Dhe kemi të regu se personi i tilë, kura i hidhëruhet dhe eskalen situata, atëherë është si vepër ose nëzitje prej shejtanit të malkuar dhe nuk është e dashur dhe është e urrejtur të kallahu Azza wa Jall. Pastaj kemi folë se cilat janë disa shkoqe ose si të ruajmë vetën tona që mos të eksplodojmë kur ne të hidhruhemi. Si të ruajmë vetën tona, i kena përmenë edhe disa shkoqe, por tash kam veç shkoku tjetër e kjo është se kur ndonjani prej neve hidhruhet, i kalën, donë me i kalu kufit në hidhërim, atëherë e tina është që të kujton këtë se Allahu Azza wa Jall, nëse e mbon hidhërimin dhe nuk e shfaq, nëse e mbon hidhërimin dhe nuk e qet, nëse e mbon dhe se eksplodon, atëherë Allahu të donë, Allahu këtë vepër të donë, të pëlqen, dhe pejgamberi a.s. ka thonë shpërblim të madhë për tonë. Ti me njëherë, nëse e vjen që hidhërimi, ata qesë a mësta qesë, njani për shambull, e ka për shambull armën e ti me veti, edhe ata vrasë, sëse më tha apo mësta vrasë, ose e ka mundësin së është pak ma i vëgël se ajë në mosh, edhe ndoshtë është ma i fëqishëm këse ajë që po e fynë, ose po e thetë diqka, ati mëshej a mësti mëshej, ndoshtë është në pozit, ma i madhe, e ka këtë mundësi, atërveç leta kujton atëse Allahu, nëse kjo e manë vetën, Allahu Azza wa Jall atë edan. Allahu kuri ka lavdëru besimtarët e mirë që mbojnë hidrimin e tyre, ka thonë, wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Besimtarët e mirë janë ata që kur të hidrohen, ata falin. Kur të mlefosen, ata endalin në mlefin e tyre. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall e përme në surën tjetër thëtë, wal kadhimin al ghayza wal afina anin nas, wallahu yuhibbu al muhsinin. Thotë Allahu, ata që mbojnë në mlefin e tyre, kur ata të hidhruen, kur mbojnë në mlefin e tyre që ata, thotë Allahu Azza wa Jall i lavdëron këta njerëz, dhe një herët në e përfundan Allahu dhe Allahu i dënë bëmirësit. Allahu ta dënë këtë vej për tonde, nëse ti dëvijan dhe mlefosesh dhe nuk e shfaqatë, Allahu këtë shishtje, ta dënë Allahu Azza wa Jall. Pasaj, pejgamberi a.s. me një hadit që transmetën e Budavudi dhe ka vënë Hasan Shikul Albani, dhe që vjen haditi prej Muadhi ibn Enesit. Hadit që ti kur vjen nervoza hidrimi, të pakten e kujton këtë hadit dhe me lejnë e Zotit ki me thonë që ki me dherejt vetën tonë nëse ki mu zbut në hidhërimin të andë. Thot pejgamberi në këtë hadit, me në këdhe me gajdhen, wa hua qadinu në ala ajen fidehu, dhe ahu Allahu Azza wa Jall ala ruusil khalaik. Jo më lë qiyame, tha pejgamberi a.s. në këtë hadit, nëse ndonjoni hidhëruhet shumë,
mlefoset shumë dhe e mbon hidhërimin e tij, e mbon mlefin e tij, nuk e qet. Nuk këshyr me njëherë një hakmir personi që ka foli keq për ton. Nuk këshyr me njëherë t'ja kthej me që ajo më tha. Nëse kështu tha pejgamberi vepran, a di cili është shpërblimi? E këna përmend këto po për i kujtoj për shkak temës. Shpërblimi i ti është, tha pejgamberi se në ditën e gjykimit, Allahu të thret me emër në aty miliarda njerë që janë prej Ademit a.s. deri tek njëri i fundi që të vjen të thret, o ti filan, ti që e ke ndalur hidhërimin tënd, ti që ke mujt, edhe ti që e ke pos pozitën, e ke pos edhe forcen, edhe pushtetin edhe ato, por nuk e ke qit hidhërimin tënd, ti paja ko, e thret Allahu në mesin e kërejt njërzimit në ditën e gjykimit për me të ndëru, cilë është ndërimi që i bat, thanë këtë hadith pejgamberit, hatta ju khajiruhu Allahu min lëhuri ma sha, dhe eri sa Allahu e thret në mesin e kërejt njërzimit, hajde të filan ko që ke mojt i dhrimin, edhe zgjith prej hyrive, sa të duash dhe cilën të duash, dhe djetarët e hadithit kanë thonë dhe ky hadith, aludan se tërthorazi, pejgamberi alesëm të ka përgëzu me gjennet, tërthorazi, të ka përgëzu me gjennet, se hyrit janë gjennet, nuk janë gjehnem. Pra ti, i vjen hadithi, hajde hynë gjennet, edhe zgjith sa të duash. Kjo, qka të regan, vlerën e modhe, ti nëse e mbani vetën tonë dhe nuk e shfaqë dhe nuk e qetë hidrimin tanë me njëherë, nëse ti këtë qështë e kur hidhëruesh, e kujtan, atër vërtet që kjo ka me ndiku që ti mu të ullë pak tuni, ose mu të ullë pak hidhërimit. Pasaj, ajo që e ban kërejt, këtë qështë e që ti përpichesh me nol hidhërimin tan, përpichu me bo për me kënaqë Allahun Azza wa Jalla. Përpichu, për me kënaqë Allahun, se Allahu po don me, kur ti e nol hidhërimin, dhe e mban hidrimin, Allahu për knoqet. Pasaj pejgamberi, Allahu për mes pejgamberit ka dhe që fash përblimi paske në ditën e gjykimit, me këto knoqet Allahu, ti përpeqe me knoqet Allahun, e mosu përpeqe me hidrimin tënd, me i knoqet njerëzit, mosu përpeqe me i knoqet njerëzit, si me i knoqet njerëzit, ka mënsi njani, kër është në banvakia në mesin e njerëzve, edhe tash kuraj u fy, prej një njëri që hajë në shta është i ullët, u fy për një njëri që është ndoshta ma i vogël, ndoshta kjo ka mundësi me një 2-3 të rome flakaresha dhe me qitë për tukë, ose edhe s'ko aj për kras heq, edhe ta është me bome nëllë kjo vetën, a di kush jamone, unë jam njëri ju ma i furti këti vendi, ose njëri ju ma i furti këti fshati, ose njëri ju ma i furti këti qyteti, ose njëri që ko pështet ma shumë të në këtë fshat, ose vend, ose qytet, ose edhe shtet, edhe ta është që visëm i kinosh njerëzit, njerëzit mësë me i thonë ati, qekë, zvëlejti kur gjo, qekë, se me njëherë që një thmi i vëgër që ka i tha, me njëherë, kjo është, mi po ti, edhe nëse elen, hidhërimin, në të kuptimin, nuk e qetë, bënë për hirtë Allahut, jo për hirtë njerëzve, dhe nëse bënë për hirtë Allahut, dije se Allahu apet tyje, për sëri Allahu kamet ngrit, për sëri Allahu kamet ngrit, ku për mbështet me këto, në fjallën që pejgamberi a.s. tha, hadithi që vjen për e buhorejre se transmitën muslimi, tha pejgamberi a.s. Me zedë Allahu abden bi afwin illa izzah, Allahu nuk i shtën rubit, kur a i afonje, e hidhërujnë, e i flet keq kjo afonjë, hadë shkoni, nëse rubit e bani gjotë til, tha pejgamberi, Allahu ati i shtën izzah, adi shka i bjen, izzah, se fjallë të pejgamberi dhënë shkarim, i ashtën autoritetin që ati njëri, i ashtën emrin e ti, i asgjëran emrin e ti që ati njëri, i asgjëran autoritetin, lavdin e që ati njëri i asgjëran, edhe nderin e njerëzve të tjërë ndaj ti, kënë mja, kam jashtu, tha pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, vazhdan hadithi, wa ma te vada ahadun illahi, illa rafa'ahu Allah, e nuk ndonë dë njoni, me ko pak ma modest, pak ma i thjesht, për hirtë Allahot, vetëm se Allahu atë ka me ngrit, vetëm se Allahu azza wa jall atë ka me ngrit, por këti edhe këtë, nëse e mendon, që unë e penoli, speshfoqi hidrimin tim, për shkak se Allahu mu po më ngrit ka, kujtoj e shpërblimin pak, Allahu po më ngrit ka, Allahu po më asgjere ka dhe emrimin tim edhe emrin tim, Allahu po më jep ka fomë,
autoritet, nam edhe krejt du, Allah po mirë ka, në levejten tonë dhe ju veç kaq. Por e kujton edhe fjallën e Hasan el Basriut, që Ibn Hajeri në Feth, ka thonë që është mursel, që Hasan el Basriut tha, Allahu Azze ve Gjell, e ka bon një prej dyrve të gjenetit. Allahu e ka bon një prej dyrve të gjenetit, se gjeneti ka 8 dyrë. Katra për ty në kënor transmitime për emrat e tyre, për katrat e tjera janë me defekte. Me rëndësi, një prej tyre katrave, tha Hasan el Basriu, Allahu ja ka ngjitur emën dera e atyre që e nalin me lefin e tyre. Dera e atyre që e ka nalin vetën e tyre kur janë hidru. Edhe tash Allahu Azze ve Gjell, në mesin e miliarda njerëzve, Allahu thet, o ju që e kini mojtur vetën, hajde heni prej që soj dere, kujtaje edhe këtë, edhe një fjallë se lefit, po javë kujtaj, se si ata e ka nalur kanë nalur hidhrimin e tyre. Pa e përmendi veç rastin e Fudail ibn Iyadit. Fudail ibn Iyadit, një imam i madh i hershëm, edhe i than, o imam, than, a keni diçka ti? Tha, çka? A keni që një filoni ta ka ngusur nderin tënd? A diçka i bjen nderin tënd? Filoni ta ka ngusur nderin tënd, i bjen që filoni ka folur keq për moralin tënd. Filoni të ka bot pa moralshëm. Të ka logarit pa moralshëm. Filonit ka logarit të ka ngucin nderin e bashkëshortës tonde. Filonit të ka ngucin nderin e qikës tonde, të motrës tonde, të nonës tonde. Keq këtu hinë nderë. Edhe tha filonit të ka ngucin do, ose ka prekur nderin tandë. A dini si i akthej Fudail ibn Iyad? Fudail ibn Iyad i tha, Wallahi le e ghidhen në men amara. E atëherë tha, a qështu pas ka bo? Filonit po, pasha Allahun tha, do ta mposhti ose do ta hidhëraj atë që e ka udhërum, që e ka urdhërum, më thonë mu qështë. Do ta hidhëraj atë që e ka urdhëru ato, më thonë mu qështë. Adin kanë e kishte për qëllim Fudaili, e kishte për qëllim Iblisi shejtonin, se shejtoni e kanë nxit ato për me afynderin e këtina. Shejtoni ka, kjo punë e shejtonit, e ka nxit, e thonë do ta hidhëraj ato. E qyshta, si po do me hidhru, të ashtë ti, a thonë e po thamë kështë, Allahume, in kena sadiqan faghfirli, o zati madhë, nëse ai që ma fytin derin tim, qoftë moralin tim, apo moralin e bashkëshortës, apo të nonës, apo të motrës, apo të qikës, tha o zët, nëse kjo është e vërtet, që ka i ka thonë që vërtet, unë e pas në defektin këtë pik, falu mu o zët, nëse është e vërtet që ka thonë, falu mu, o zët, o in kene kediben, faghfirli, e nëse ai ka gabu që ka thonë, e që do njeri gabën, kullu bni Adem e khatta dhe khajru lë khatta inë të uëbun, zdo biri Ademit ban gjuna dhe ban gabim, më i miri prej gabimtarve shë a që li pëndohet, e tha, unë e thamë kështu, o zët, nëse aj pro ka gabu, atër fale aton o zët. Për nësë është e vërtej që unë këkna që është në moral, atë e falë mu ozët se paska të drejtaj. E nëse së është e vërtej, falë aton që ka thonë të shka shka së është e imja. A pa e vrejni, se si ata selefit porët tunë, jenë sjelur, dhe kjo është si pik me ju të regu se si me mbojtu në hidrimin, mos me qitë me njëherë hidrimin jashtë, se hedhja e hidrimit e më lefit me njëherë, pasaj bandëme dhe shire të mëdhoja që shka bon histori vazhdimisht, edhe vazhdan duke bon ende. Kështu që nëse i hesmi me këton që ka e përmenda, me lejën e zotit punët kënë me shku, edhe ma mirë, po janë edhe disa gjëra tjera që duhet të përdurën, ose të përmendrën, ose të jenë të kemin kujdesje, kur hidruat njëri, por këtu i përmendmi në shala herave të tjera kër flasmi për hidrimin. Elus Allahun Azze ve Gjell që të na falë të na mshiren. Elus Allahun Azze ve Gjell të mejta të në Allahu të na falë të na mbulen. Elus Allahun Azze ve Gjell në gjennet atjetën atakën të na bashkën me pejgamberet e ti. E kulu kauli hadha, estagfirullahe li, velikum festagfiruhu, innehu hul gafurur rahim.